e veritë Kosovës. Mm -hmm. Dhe duat tani, pacolli, të ndalën të zonja pacollit të këqështja e mundësisë që vendi të shkoj në zedhje të parakashme. Ka një gatishmeri qoftë nga pushtetje dhe opozita për të shkuar në zedhje, por tek mënyra e si të shkohet në zedhje. Kemi parë dhe deklaratën e zotit kurti që ifton opozitën që të asilin mocionën, ata kërkojnë dërheqje të zotit kurti, si dhëtë shkohet në zedhje. Tani ne jemi në vitin e tretë, vitin e katër të që hyr. Kemi hyrë në vitin e katër dhe kemi edhe 12 muaj ku dheri në qeverin qëveri, e radhës. Pra, Levizja vetëvendosje është në gjithmonë e gashme për zgjedhjet të reja, Nëse ato kërkohen, nëse opozita kërkon që të gjedhje... Opozita po kërkon? Në, jo, opozita po kërkon, këta me kërku, opozita po kërkon dërheqen e kryeministit, kryeministri nuk ka arsye pëse t'jep dërheqe, sepse ka më bështetjen e mbi 52 qytetarë për të të në Kosovë, si dhe është duke bërë punë të mirë dhe qytetarët e dyshrojnë që kryeministit vazhdoj me punën e ti. Në ndërko... Uh... Opozita ju thotë se Kurti është vedorzuar me arsyen që po kërkon bajtin e zgjedhjeve të reja. Jo, Kurti nuk është vetëdorzuar, Kurti ka thënë që jam i gatshëm që të dialogojmë me opozitëm për caktimin në një date të rej për zgjedjet. Tanin si pas ligjit, zgjedhjet mund të mbohen në fund të vitit, pra zgjedjet regullta, apo në fillim të vitit që vjen. Ligjit thot që 6 muaj për para, apo një muaj pas për fundimit të mandatit mund të mbohen zgjedhjet, që do të thot mund të mbohen në nëntor, djetor të këti viti, apo në, në fillim të vitit që vjen. Kështu që uh, ne jemi të gatshëm, kur do herë që kërkohet dhe vendosët data, jemi të gatshëm që shkojmë zgjedje. Por, opozita thot që nëse sielin mocionin, nuk kanë garanci, garanc, nga partia në pështet që do të avoton të një gjithë të tjilë. Po, ata le të bëjnë në detyren e tyre, tani ne vendosim se si veprojmë. A do të avotonit si parti, pra një mocion të mund shumë për të shkuar në zgjedi? Ne jemi të gatë shumë që të shkuar në zgjedi, kur do që vendosit data, jemi aty dhe jemi gati. A do të nërëshon të konfiguracioni politik në vend me zedhe të reja në vend, apo jo? Nuk besojmë, besoj që qeveria, lëvizja vëtë vendosit do të vazhdoj me sh një shumicë ndështat më të lërë se që i kemi tani, përshat të punëve të mira që i kemi bërë, por lëvizja vëtë vendosit do tjeta jetë që do të qeveris me vendin me një shumicë parlamentare. Apo si të atë të kur zotë arini, më 50% shimë? Po nuk... As do të jeni partija e parë? Nuk varet që ka thëtë opozita, varet që ka thëtë populli Kosovës. Pra populli Kosovës është taj që cili vendosë në kutinë e vë, votimit, për cilën parti politike do të vendosë. Tani duke parë sondajët e fundit, levizja vetë vendosë që vazhdojnë të pri, duke parë sukseset e qeverisë kurti në gjithë sektorët, e pashtu duke parë sukseset e qeverisë kurti në veritë Mitrovicës duke e shtrirë sovranitetin të në të teritorin e Kosovës. Dhe kjo vizitë vëzitë kurti a lidhet edhe, edhe për këtë, themi para përgaditit, të themi për të shkuar në zedhe, për të reguar atje se për sovraniteti, Jo, vizita të thashtë edhe një herë lidhët me avancimet që ka ndodhë në këto komuna. Për shembul, mujve të fundit janë hapë për zyrat për registrim katastral, janë hapë për zyrat për registrim të biznesit, janë hapë për zyrat e postës, kështë që kemi avancime, kemi investimin në atë piesë dhe Zoti Kurti ka shku që të vizitaj dhe të shohë nga ofër avancime që ka ndodhë në atë komuna. Ka pasur revizje tek partitë opozitares, si e keni par kandidaturën PDK-së me Bedri Hamzën kandidat për kryeminister, do tjetë rivali Alvin Kurtit?